Homazhe në konsullatën e Kosovës në New York për kongresmenin Eliot Engel. Konsullata e përgjithshme e Republikës së Kosovës në New York, në bashkëpunim me familjen Engel dhe veprimtarin Harry Baraktari, organizoi një pritje ngushëllimi në nder të ish-kongresmenit Eliot Engel. Në pranin e familjes Engel, ish shefit të kabinetit të tij John Calvelli dhe rreth 70 bashkëdhënëtarëve tanë në New York, u ndërua jeta dhe vepra e mbështetësit të pavarësisë së Kosovës dhe miku të madh të shqiptarëve. Homazhet u zhvilluan në ambientet e konsullatës dhe u mlodhën së bashku lider të komunitetit shqiptar amerikan, aktivist, miq të vjetër të ndjerit, mes të cilëve Elmi Berisha, Bruno Selimaj, Dem Balidemaj, Lou Fundo, Agim Merexhaj, Ibrahim Kollari, Mark Qehaje, Esad Gjombalaj, Burim Nimon Norexhaj, Martin Shkreli, Elez Osmani, Rustem Gecaj, Hys Ulaj e të tjerë. Gjatë kësaj veprimtarie përkujtimore, pjesëmarrësit kujtuan trashëgiminë e Eliot Engel si një nga mbështetësit më të vendosur të çështjes shqiptare në Kongresin Amerikan. Lidhjen e tij me komunitetin, e cila filloi prej 3 dekadash, kur si ligjvënës i ri nga Bronxi, Engel mori pranë vetes Harry Baraktarin, një shqiptar nga Kosova. Kjo lidhje me Harry Baraktarin u shndrua më pas në një misi të gjatë mbi 35 vjet që e ndihmoi Engelin të ngrinte zërin e tij për Kosovën në Washington. Si kryetar i Komisionit për Punë të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve, Eliot Engel luajti një rol kyç për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Engel mbështeti fuqishëm procesin e demokratizimit të Shqipërisë, antarësimin e saj në NATO, si dhe avancimin e të drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, Malinezi dhe Lugindën e Preshevës. Për më shumë se 3 dekada, zëri i tij mbeti i qëndrueshëm në mbrojtje të vlerave demokratike dhe drejtësisë në Ballkan. Gjatë homazheve, miqtë dhe bashkëpunëtorët e tij të vjetër nënshkruan në librin e zi të ngushëllimeve. Amerika, duke ftuar të pranishmit të mbajnë një minutë heshtje, tha me respekt: ai nuk ishte thjesht një politikan, por një aleat i sinqert që qëndroi pranë popullit shqiptar në çastet më të vështira. Reka tha se për 3 dekada nga Washingtoni, Eliot Engel ishte zëri i Kosovës së pushtuar. 10 rezoluta për Kosovën në Dhomën e Përfaqësuesve në Senatin Amerikan, pjesëmarrës në të gjitha protestat e shqiptarëve dhe shumë letra të dërguara presidentëve amerikan kishin nismën dhe autorsinë e kongresvistit Eliot Engel. Ndërsa Harry Baraktari theksoi se ne shqiptarët kemi qenë me fat që patëm një mik si kongresmeni Eliot Engel, i cili për 3 dekada punoi pa pushim për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, për demokratizimin e Shqipërisë dhe antarësimin e saj në NATO, si dhe për avancimin e të drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, Malinezi dhe Lugindën e Preshevës. Prania e familjes Engel dhe e Harry Baraktarit në misionin e Kosovës në New York e ktheu këtë pritje përkujtimore në një moment uniteti, ku kujtimi i veprës së tij u ndjej si një ur midis komunitetit shqiptar amerikan dhe Shteteve të Bashkuara. Duke shprehur minjore të thellë për kontributin e tij të përkursyer, pjesëmarrësit nënvizuan se lideri i vërtet matet me ndikimin e tij afatgjatë dhe besnikëri ndaj parimeve. Uniteti që u shfaq gjatë këtyre ditëve, teksa i jepnin lamtëmirën e fundit mikut të tyre, dëshmoi fuqinë e kujtimit kolektiv për të ruajtur vlerat e përbashkëta. Trashëgimia e Eliot Engel mbetet shembull i angazhimit të qëndrueshëm. Kombi shqiptar do ta mbajë gjallë kujtimin e tij si të një miku që ndihmoi në ndërtimin e një të ardhme më të mirë për Shqipërinë dhe Kosovën. Ky takim në New York u bë kështu një homazh i denj për një figurë që la gjumë të thella në historinë e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane. Albanian president and Kosovo president. And just to inform you that this Thursday, after 2 days, the Parliament of Republic of Kosovo will convoke a special session to honor Eliot Engel in the Parliament of Kosovo. So, God bless Eliot Engel. God bless Eliot Engel's family, all friends, colleagues who contributed so much for independence of Kosovo in the last 3 decades, in the last century and this century. If you're older, I will continue also in Albania for our friends më të mëdhenj të shqiptarëve. Po vetëm 2 kujtime nga 2 takime që i kam pas në të mëdhin e Eliot Engel.
Për parën herë e takova kongresistin Eliot Engel në mars të vitit 1995 në zyrën e tij në Kongresin e Shteteve të Bashkuara të Part of this journey, part of the 30-year journey where Kosovo today is a free and independent, it is a success story, and it's just unbelievable. Anytime there was a crisis in Kosovo, he was there. He was there during the first election when Rugova got elected. He was there in many, many trips. He was there in 1999 with, we went, a whole bunch of us from the community. John Rezadas, remember. 1 million people Milosevic had thrown out, taken their documentation. It was a repeat. What happened in Kosovo was a repeat what happened in the 1940s by the Nazis, where they took the Jewish people's documents. Milosevic wanted to erase our people from Kosovo. And we asked him, we said, Congressman, you gotta go to Kosovo. You gotta put the pressure. So he leads the delegation. Congresswoman Sue Kelly was Republican on the other side, and him. They went through Macedonia. They went to the border of Kosovo and Macedonia, and government will not allow him there. They stayed few hours. I want to thank the ambassador for opening the doors of the Kosovo mission. And we had a conversation a couple of days ago, and he says, this is only done for special people. And Congressman Engel was a special friend to Kosovo, to our community, to most of you here. You know, we have grown up with Congressman Engel the last 30 years. It was for former Adem Demaci, which was considered as Mandela of Kosovo. And I will tell you that I had the honor of going on that first trip in 1993, where we met with President Rugova, and meeting President Rugova right after the illegal elections that were held the year before. And those elections that there was so much hope that we were going to try to find a peaceful way out of this. But unfortunately, there was no peaceful way out. The Kosovo people had to fight for their independence. They had to fight, and many people were lost. And I remember the tragedies that occurred, but the unbelievable desire of Congressman Engel to keep moving forward. This belief that your mission was his mission. I could not think of anybody who was a stronger advocate for the Albanian people and for the Kosovars than Eliot Engel. And I remember being in Mitrovica in 1993 and meeting and trying to meet with all sides. And the simple fact was people were stonewalling us. But he didn't give up. In 1996, we went back, and as Harry mentioned, we opened up the U.S. Information Office, the first time the American flag and office of the U.S. government was going to be in Kosovo. But he had a mission, and he did things that other people didn't consider that important, but it was a matter of human rights to him, and it was his obligation. Times too, and even to recognition of Kosovan independence, that Congressman Engel never stopped. Ambassador, thank you for having us here. Ladies and gentlemen, on behalf of Confederation Vatra, I want to say that my name is Stan Baridemai. Probably somebody, all of you remember me, or somebody, you know, but I have a lot of good friends here, especially we traveled with Mr. Cavallo to Kosovo. To be 30 years, friends të nderuar të Eliot Engel. Lejoni të them se kjo është një nga nderimet më të mëdha që kemi bërë, bën 1000 ku shumë të shtrajt të Kosovës. Por kur nuk kemi në gjendje ta themi anën e tij shpirtërore si e ka ndjerë dhe sa e ka ndihmu Kosovën. Tëra se u thanë shumë gjona, kanë për të thënë shumë, unë dhe të përkujtoj një çështje tjetër se atë e don edhe populli i Kosovës. Edhe në përcjelljen amerikane shkum në play ishte dikun me senatis. Ishte një moment në të vërtet preks në mbas lirimit, për ndalim në atë sheshat edhe e morëm ballën
edhe futëm Kongressmen Engel në vallë në vallëzu para shtëpisë madhe. Ishte në liri, kështu se përjetu më të qëtë. Ishte era parë mas lufte. Vërtet, një falënderim e veçantë për harën që në ka prunë Kongressmen Engel në komunitetin tonë, e ka mishnu me komunitetin tonë me çështjen shqiptare amerikane. Honored to be here today among all of you, and special among the family of Eliot Engel, the congressman, and among all of you. Because of leader like Eliot Engel, I'm here today. Because of his leadership and his friends. I have an accent. Because of him, and him as the congressman, Eliot Engel, I feel included. I do want to say I'm very grateful today and forever for his support. He's a servant leader. Ashtu,
dhoma e përfaqësuesve të Kongresit Amerikan nderoi kongresmenin Eliot Engel për punën e të jashtëzakonshme si ligjvënës dhe si ish kryetari i Komisionit të Punëve të Jashtme me një seancë komemorative të cilën e kryesoi kongresisti demokrat i New Yorkut Jared Nadler, duke prekur zemrat e shumë njerëzve në mbar botën. He was a leader on such issues as healthcare, energy, and consumer protection. But Eliot had perhaps his greatest impact as chair of the Foreign Affairs Committee, which he led with integrity and experience, lending strength and credibility to America's role in the world. Among his many accomplishments, he played a crucial role in protecting the people of Kosovo and combating child labor. Most of all, he will be remembered as an unwavering friend to Israel. As the Congressional Jewish Caucus noted upon his passing, Eliot Engel, quote, is among the pantheon of champions of our people who have served with distinction in the halls of Congress, close quote. His legacy of service to New York, to the nation, and to the world lives on through the issues he fought for and the lives he touched. Our thoughts are with his wife, Pat, and all of his loved ones. May his memory be a blessing. Mr. Speaker, I ask that all members and staff rise for a moment of silence in remembrance of Chairman Eliot Engel. Would all members please rise for a moment of silence in the chamber as well as across the campus. Thank you, Mr. Speaker. Nga konsulata e Republikës së Kosovës në New York për televizionin Kultura Shqiptare, Behir Sina.